Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, zhvilloi një bashkëbisedim me gratë në qytetin e Korçës. Basha është një orë me shqetësimin e tyre për pamundësinë për të siguruar edhe bukën e fëmijëve. Ato bën të ditur se asnjë vend i ri pune nuk është hapur në Korçë, asnjë lehtësi për gratë në biznes. Madje, ato kanë qenë të parët që kanë deklaruar falimentimin si rezultat i taksave të larta, i rritjes së çmimit të energjisë dhe rënjes së fuqisë blerëse. Në Korçë, qytetarët luftojnë për mbijetesë, ndërsa miliona euro janë investuar në kullën e korrupsionit, e cila edhe ka shëmtuar qytetin e serenatave. Basha tha se Rama kujtohet për gratë, vetëm kur i duhet të përdorë për fushat elektorale. Gjithë ditën flet për gratë nga mëngjesi deri në darkë, po çfarë ke bërë për gratë? Sepse Brunilde e çove drejt vetflimit dhe askush mbajti përgjegjësi. Atë tjetrën e çove drejt vdekjes në korrent sepse donte të lidhte energjinë elektrike për fëmin që kishte të smur me astma. Mira, e mira gra anë mban Shqipërisë janë hequr nga lista ndihmës ekonomike dhe vënë duart në kokë se s'kan me çfarë të ushqejnë fëmit. Këto janë gjëmat që Edi Rama dhe Ilir Meta ju kanë shkaktuar grave të Shqipërisë me politikën e tyre të rritjes taksave, me politikën e tyre të rritjes çmimeve të energjisë e të naftës, të largimit në mënyrë të paligjshme të mira e mira të tjerave, të mbylljes së dyerve të mira bizneseve që kanë nxjerrë 10 mijë gra në mes të katër rrugëve. Kandidati demokrat për kryetar të bashkisë së Korçës, Gjergj Mero, dhe kryetari i opozitës, Lulzim Basha, kanë theksuar se në platformën e Partisë Demokratike, një vend të rëndësishëm zënë lehtësirat fiskale për biznese të hapura nga gratë, apo biznese që punësojnë gra, kthimi në listën e ndihmës ekonomike dhe të grave të larguara pa të drejtë, dhe dhënje ndihme për ato që janë në nevojë. Respektin për gruan tregoi duke krijuar vende pune për gruan. Respektin dhe dashurinë për gruan tregoi duke ulur taksat për bizneset e drejtuar apo themeluar nga gratë. Respektin për gruan tregoi duke i mbajtur në punë e jo duke i hequr në kundërshtim me ligjin. Respektin për gruan tregoi duke ia bërë më të lehtë grave shqiptare ti blen ato ushqime bazë që do t'ju ia vënë fëmijëve në tavolinë. Ndaj me 21 qershor kemi një instrument fuqishëm dorë për të diktuar me vot ulin e taksave, ulin e çmimeve, rritjen e rrogave, rritjen e pensioneve. Njëkohësisht, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha është takuar edhe me banorët të Mirësit në Devoll. Mungesa e subvencioneve, rritja e çmimit të energjisë dhe naftës, papunësia në rritje ishin shqetësimet e banorëve. Basha theksoi se platforma e Partisë Demokratike parashikon uljen e çmimit të energjisë, faljen e kamatvonesave të ujit dhe energjisë, subvencione për bujqësinë, ulje taksash dhe investime që hapin vende pune dhe sjellin zhvillim, dhe jo investime korruptive. Atyre që thonë që ky nuk është momenti për të ulur taksat, atyre që thonë që kjo nuk është garë për të ulur çmimin e energjisë, Edi Ramës dhe Ilir Metës, që mundohen t'ju gënjejnë përsëri, ju them që nuk ka prioritet më të madh për politikën, nuk mund të ketë prioritet më të madh për ata që ndjen dhimbjen dhe problemet tuaja, se sa hallet tuaja. Papunësia, varfëria, pamundësia, mungesa rrogave dhe pensioneve të larta, është problemi më i madh i juaj, është prioriteti im numër 1. Asgjë nuk do të ndrejsh nga peteja për hallet tuaja, për problemet tuaja.